atëherë kur duhen rreth 30 minuta, pra nga ora 10 kur është dhe parashikuar nisja e kuvendit kombëtar të thirrur nga Sali Berisha, në ambientet e jashtme të Air Albania të paktën janë vendosur 3 hyrje, ka persona të cilët po kontrollohen për të hyrë prap brenda, janë fillimisht delegatët në 2 hyrje, ndërkohë në një hyrje tjetër janë vendosur dhe të ftuarit. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që ne po ofrojmë, ku prej orës 8:20 minuta janë këtu kanë ardhur persona të cilët janë prezantuar si delegat Partisë Demokratike. Fillimisht ata tregojnë mjetet e tyre të identifikimit, cila është një bedh e dhënë nga organizatorët dhe ku shkruhet delegat dhe është edhe një barkod identifikimi dhe më pas këta persona pasi kontrollohen edhe fizikisht lejohen më pas që të hynë brenda, ku në pjesën e poshtme të tribunës do të vendosen delegatët e Partisë Demokratike dhe në pjesën e sipërme do të jenë simpatizantët të cilët ish-kryeministri Sali Berisha ka bërë thirrje disa herë që mund të jenë të pranishëm për të ndjekur nga afër punimet. Lidhem informacionet që un thash më herët, pas lidhjes parë që kemi zhvilluar rreth orës 8:30 minuta, gazetarët tashmë do të lejon vetëm të hyjnë brenda në pjesën e mbështetësve ku qëndrojnë mbështetësit, por pa kamerat e tyre, pasi çdo informacion apo çdo se çfarë do të ndodhë në kuvendin kombëtar të thirrur pra nga zoti Sali Berisha do transmetohet me regji qendrore. Ndërkohë sa i përket çështjeve kryesore që do të votohen ditën e sotme, është ajo e statutit që do të votohet fillimisht dhe siç dhe kemi pasur pra siç e kemi parë dhe në të kaluarën kur janë mbledhur kuvendet kombëtare të Partisë Demokratike, do të votohen ndryshimet me ngritje dore ku do të vendosen primaret, do të vendosen fraksionet, po ashtu do të kemi edhe një ndryshim sa i përket forumeve të Partisë Demokratike ku kuvendi kombëtar kombëtar, kryesia Partisë Demokratike dhe do të kenë një ulje të numrit të pjesëmarrësve, duke qenë se në kuvendin e fundit kombëtar të Partisë Demokratike zoti Basha vendosi dhe ndryshoi me statut që forumet kryesore të Partisë Demokratike të kishin një rritje të numrit të pjesëmarrësve, pra të numrit të antarëve të tyre. Ndërkohë që zoti Berisha të paktën ka nga ajo se çfarë ka mësuar, ka vendosur që sa i përket kuvendit kombëtar numrit të antarëve nga rreth 7000 të cilit janë sot do ta mund ta çojë tek rreth 1000-1500. E njëjta gjë do të ndodhë edhe me pra edhe me kryesinë e Partisë Demokratike dhe ndërkohë nga ana tjetër votimi i fshehtë që do të bëhet ditën e sotme ka të bëjë me shkarkimin e kryetarit të Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, nga ka mësuar se do të jenë rreth 47 qendra votimi të cilat janë vendosur në katin pra në pjesën ku qëndrojnë dhe delegatët dhe ku do të votohet, pra se cilit delegat do të votojë. Në komunikimin së bashku në krahun e djathtë të ekranit, kamera jonë ka inkuadruar makinën me cilën pritet vi pra të udhtoj kryeministri Berisha nga shtëpia e tij sot, zonë që nuk ndodhet shumë larg nga stadiumi Air Albania për të ardhur aty në Air Albania pra dhe për të nisur eventi pra kuvendi i Partisë Demokratike i thirrur nga ai, pra nga ish-kryeministri Berisha. Po, vijojmë komunikimin së bashku. Në fakt, si që e that, ish-kryeministri Berisha pritet të mbërri nga momenti në moment, duke qënë se ora 10 po afron dhe fillimisht do të kemi këto procedurë, do të kemi ngritjen e komisionit i cili do të bëj verifikimin e mandateve, më pas do të kemi edhe pjesë momentin e votimit pra me ngritje dore për ndryshimet statutore që do të propozohen dhe më pas do të kemi rreth 20 folës të cilët do të flasin dhe e gjitha kjo do të kulmoj me fjalimin e ish-kryeministrit Sali Berisha i cili do të drejtoj një fjalë delegatëve, më pas do të kemi edhe votimin për shkarkimin e kryetarit Partisë Demokratike zotit Lulzim Basha i cili duhet thënë që ditën e sotme ka lajmëruar të gjithë mbështetësit dhe simpatizantët e Partisë Demokratike se në orën 12 i pret në selinë qendrore të Partisë Demokratike në Tiranë për të festuar dhe ditëlindjen e Partisë Demokratike. Drejt për drejta dhe nga selia e Partisë Demokratike, për momentin aty ka qetësi, kryetari Basha pra siç ti po e thua
ka thirrur këtë aktivitet festiv, nëse do ta quajmë kështu, me rastin e përvjetorit themelimit të Partisë Demokratike. Osman, qëndrojmë në komunikim së bashku, ndërsa tek selia e Partisë Demokratike kam kolegun Skëndaj për të përcjell diçka më shumë atmosferën në selinë e Partisë Demokratike. Përshëndetje, Arjon.